U martu me Arusha, me Gjani. E para herë, ky djali, po se puthe ti, do po ta puthi unë. Ka që në dosë në të të thonë, kë ka da mendën e shok, ky s'futi në vjetra ky. Pasha zotin, ky s'kthehet në Kosovë, se ka ftyrë. Ka arë me marrë, me zgjidhë, me kry punë vetën këtu. Diku të se ka arë me marrë çmimin do. Që po jo, që çmimi, çmimi është disa simbolik. Çmimi është Big Brother ka vit për vit. Sa kanë me kalu. Kja nuk është vit për vit. Kja ndodhi herë një. Ja dha zoti rast. Blin pyetja, ku gjen ti më mirë se ky? Ma thuj ti, mu ma dhjell unë çohem iki. Burrash. Po, në cilin moment unë jam shpreh keq për këtë djalë? Kush tha se je shpreh keq? Po më thuj ti mu në cilin moment e ke puth? Jo, se po them cilin moment je shpreh keq? Se duhet me e puth që me avë. Ua, aja volos shumë gjane për zotën. Mos them se u liru masandaj. Jo, Ky të ke për ditë mi kry, po. Ka një gjë. Sa do? Që fati është shumë i madh është që e ke në shtëpi, bashkë me Po, fati është i madh, a si mputhja ja prandaj kam shtëpi. Jo, jo. Provoje pra. Provo përsëri. Jo përsëri. Gërmisht e fito. O Luiz. Jo me stilin to muhabet. Ishtu fillon më, si më vetëm. Kështu fillon fati. Unë kështu kam bën ku them.